Kthehemi përsëri në studio për të qëndruar përsëri tek tema e festave kombëtare dhe në fakt këto festa nuk janë vetëm për shqiptarët që ndodhen brenda kufijve, por edhe ata që na shohin nga larg dhe po themi shumë larg nga përtej oqeanit. Do të shkojmë tashmë në një lidhje direkte, pikërisht në qytetin e New Yorku dhe do të flasim me baronistin Ergin Olda për të marrë më tepër informacione për një event kulturor që do të zhvillohet këtë fundjavë në këtë qytet. Ergin, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se vjen në 7-5. Për ju ba e të është mirë dite vësaj të një. Shqipëria Vëndim është një event në fakt i cili do të mbledh gjithë komunitetin shqiptar aty, besoj një event i shumë pritur, në shfoj kureshtin të lutem është të hera e para, po është një tradit tashmë organizimi i këti eventi? Jo, koncerti Shqipëria Vëndim bat për herë të parë, është koncerti vetëm artistik që bëhet në New York, mund të them edhe në Amerikë direkt. Është një koncert i cili mbledh një kast artistësh që për background kanë muzikën klasike, apo që janë të shkolluar në frymën e Belkantos, me një program shumë artistik, me këngë epike, kreshnike, e jare shkodranet, riorkestruara enkas për këtë paraqitje. Koncertin bat për herë të parë me shpresën që të shëndrohet në tradicional, nga se mendojmë që ky komunitet që tani më është në rritje ka nevojë për një koncert të ngjeshur dhe të rafinuar që në mënyrë që publiku të ushqehet me këngën e pasë të shqipe. Sidomos gjeneratat e reja, sepse gjeneratat e reja e kanë vështirë dhe ta flasin shqipen, mendoj ai grupacion njerëzish ka nevoj që të edukohet në frymën dhe petkun e muzikës rafinuar shqiptare. Ergin, dhe cilat janë pritshmëritë të tua pikërisht për këtë koncert që do të zhvillohet? A presim që të ketë jo vetëm shqiptar të komunitetit që ndodhe në New York, por ndoshta edhe nga shtetet e tjera të Amerikës? Po, që tani dhe më thënë e dim që do të ketë dhe publik amerikan, do të ketë senator, do të ketë guvernator, njerëz të njohur, që do të jenë pjesë e këti koncerti, ne presim një audiencë multikulturore, dhe më thënë do të ketë dhe nga nacionalitetet tjera që jetojnë këtu, e që do të i bashkangjitën kësa ngjarje të madhe. Bëhet fjalë më datë 28 në mbrëmje që të kemi një event të kësaj natyre, muzika klasike, ju vetë thatë që është një mënyrë shumë e mirë për t'i vënë theksin gjuhës shqipe dhe pasurisin e kemi në muzikë. Ajo që unë doja të të pyesja është pikërisht kjo shije e muzikës e veçanë klasike, është zgjedhur pikërisht për këtë brez të ri, jo vetëm për gjuhën shqipe, por edhe për zhanrin që përcakton? Atëherë, arsyeja kryesore që këto këngë tona të vjetra të riorkestruara vinë në këtë verzion, dhe më thënë në frymën e muzikës klasike, është që kjo pavarësi e jona, kjo datë e shenjtë historike, të festohet në mënyrën më dinitetshme të mundshme. Dhe thënë të ketë një event kryesor më serios që t'i pri kësaj feste të madhe. Pa dashtë me u diferencu nga ato manifestimet e tjera që po ashtu kanë rëndësinët e tyre, po mendojmë që duhet të ketë, dhe më thënë, një koncert qëndror që festohet në mënyrë më të dinitetshme për t'i dhe një ngjyrim më të madhë kësaj festet të madhe. Dhe ku më mirë se muzika klasike dhe më thënë ku më mirë se artist profesionist të mblidhen së bashku për të interpretuar ato këngë tona që janë perla. Ergin, nëse flasim pak për këto 2-3 vitet e fundit që ndoshta kanë qenë pak më të vështira nga periudha e pandemisë, mund të themi se keni patur vështirësi edhe në krijimin e artit dhe të eventeve të tilla që i kanë munguar qytetin New Yorkut, por edhe komunitetit shqiptar që jeton aty? Në faktikisht, kjo ka qenë dhe arsyeja kryesore pse ne kemi ardhur me këtë koncept dhe me këtë projekt, sepse koncertet komunitetit, po dhe gjithë atyre që jetojnë në New York, i kanë mungu për një kohë shumë të gjatë, sepse teatrat kanë qenë jo funksional. Shfaqet Broadway kanë qenë të mbyllura, Metropolitan Opera nuk ka funksionu. Asgjë, as kinemat, as kabaret, as gjeskena, dhe thënë, gjithë shka ka qenë në shutdown. Dhe
kjo ishte një periudhë fantastike për të u rikthy publikut dhe për ta ushqy këtë publik që për një kohë shumë të gjatë ka qenë i etur për art. Ku ka më mirë se në një fest si kjo të mblidhemi sërish dhe t'i kthehemi normales. Edhe pse nuk ka qenë as pak e lehtë për arsye se shumë teatro ende janë të mbyllur. Duhet kesh një kartë vaksinimi në mënyrë që të shosh një koncert në ditët e sotme. Nuk arrin të performosh nëse nuk je i vaksinuar. Nuk arrin të ushqesh në një restorant nëse nuk je i vaksinuar. Ende neve jemi me maska, edhe në hapësira publike je detyruar të mbash maskë. Në tren apo ku diun, çdo kund mbahet maskë, në të kundër thonë nuk të lejohet hyrja ose participimi. Siç ndodhi edhe në rastin konkret me këtë koncert që mbahet në The Dimena Center of Classical Music, që është njëra ndër hapësirat më të njohura në New York, do të thonë publiku nëse nuk është i vaksinuar nuk arrin të shoh koncertin. Dhe fatkeqësisht disa njerëz nuk janë të vaksinuar ende. Madje na kanë shkruar, a mund të vim dhe ta ndjekim këtë koncert edhe pse nuk kemi të vaksinuar. Fatkeqësisht nuk munden, dhe më thënë, nëse nuk e i vaksinuar, nuk arrin të participosh. Egin, nga jo që ju po në thoni, po kuptojmë që ka ishën vërtet sfidues e organizimi këti eventi, edhe pse është për herë të parë dhe ju e thatë edhe me herë që doni të kthehet në një tradit, ajo që unë duat ju pyes, është për posë faktit që ju e thatë që ka vërtet një pritshmëri shumë të mirë nga ata që do t'jenë pjesëmarës dhe do t'ashtjojnë muzikën e mirë. Po nga ju për organizim, keni patur një mbështetje dhe dashamirësi në artistë dhe për qëmë prezent aty dhe për, le të themi, ta sfidojnë pandeminë i periudhë festash që jehojnë edhe jashtë Shqipërisë? Realisht po, kjo ishte edhe dëshira, edhe pse është, dhe thënë, riski të marrësh një hap të tillë. Dhe thënë, ka ato rreziqet e veta kur ti futesh një projekti në këto kushte që ndodhemi tani. Po që ishte një vullnet i madh mes artistësh, Erga Halilaj për shembull, të cilën besoj ju shumë mirë njihni, pianiste, vokaliste, ajo vjen nga Florida me këtë rast për të na u bashkangjit për këtë koncert. Dhe ishte një vullnet shumë i madh nga ana e saj, që shef falenderoj jashtë mase, për të qenë pjesë e kastit, për kundër kushteve të vështira të punës. Sepse tani edhe të mblidhesh për prova nuk është aq e thjesht, nga që neve jetojmë në distanca. New York është një det i madh, një qytet ekstremisht i madh, dhe të bëmi bashk, për prova, e për organizim, e për çdo detaj tjetër, nuk është as pak e lehtë, po të ishim në Tiranë do të ishte shumë e thjeshtë. Këtu në New York gjërat bën pak më të vështira. Po që dhe këto sfidat kanë atë bukurinë e saj. Do të thënë, kur gjërat bën kështu pak në flak apo në zjarr, të japin më shumë adrenalinë dhe puthiten më mirë me artin që neve përqojmë. Ergin, dhe me qënë se ti e përmende vetëm pak më parë, unë do dhe të pyesja nëse vitet e fundit ke qenë në Tiranë dhe nëse ke mundur që të realizosh një koncert të tillë, dhe nëse jo, a do të kemi ndoshta në vitet e ardhshme pak frymë amerikane edhe në Shqipëri, sigurisht nga ta persona që e mbajnë në zemër Shqipërinë atje? Po, unë kam qenë në Shqipëri në periudën e gushtit, edhe s'ka qenë e këndshme, them të vërtetën, për arsye se kanë qenë ato masa, të më thënë ora policore, nuk lejohesh të pas një ore të caktuar të dalësh në qytet. Dhe më thënë nuk e kam shijuar 100%, për qenë i sinqert. Po që neve do t'jemi pa tjetër me koncert në Tiranë, dhe jemi duke bo plane, kanë fillu idet për Tiranën shumë herët, Oda Kuartet do t'jetë me koncert atje. Unë jam po shpresoj që neve po shkojmë drejt normales dhe janë këto shenjat e para, dhe më thënë janë këto shkëndijet e para që neve po i kthemi normales gradualisht. Dhe po shpresoj shumë që rrëth periudës së qershorit, atë koncert që po e planifikojmë për një periudhë shumë të gjatë tashmë, të realizojmë në periudën e qershorit në Tiranë dhe të sjellim pak një frymë amerikane, një frymë Broadway, po dhe këngët tona të bukura mos ti anashkalojmë pa tjetër, sepse kemi një muzikë të shkëlqyeshme që duhet ta përcjellim pas brezi.
Ergin, falenderojmë shumë për këtë intervistë, ne të urojmë shumë suksese në këtë event dhe urojmë shumë që të gjithë ata shqiptarë që do të jenë pjesëmarrës dhe jo vetëm, të marrin më të mirë nga kjo shije muzikore që ju keni zgjedhur të sillni. Dhe gëzuar festa gjithë shqiptarëve që ndodhen atje. Faleminderit shumë për ftesën, gëzuar festa gjithë shqiptarëve dhe shpresojmë të shihemi në një nëntor më të mirë, në kushte shumë më të mira se tani. Atë shpresojmë dhe ne. Faleminderit. Mirë, më rritëm në fund edhe për sot, me shumë entuziazëm për festat, unë do thoja e që gjithë familje shqiptare është duke gëzuar, duke përgatitur në mënyrën e saj vetjake për të festuar histori, për të festuar pavarësinë dhe ajo që do doja të komunikoja pikërisht në këto momente është që vërtet jemi një Shqipëri e cila ndodhet në vështirësi për shkak të pandemisë, krizës dhe gjithçka tjetër, por këtë fundjavë i harrojmë këto, të festojmë me familjen tonë, sepse një familje më mirë shqiptar do thotë që nesër do kemi një shoqëri akoma më të mirë. Mirë, me këto fjalë të bukura që tha Alma, mendoj ta mbyllim emisionin edhe për sot sigurisht. Përshëndesim edhe Xhon që nuk ndodhet në këtë moment. Por ne do festojmë pas pak patjetër festat. Po dhe do të shihemi përsëri ditën e hapur të tre së bashku në 7:05.